Është e pamundur të flitet për folklorin shqiptar dhe të mos të shkojë mendja tek Hashim Shala. Kujtime, rrëfime dhe muzika e tij shpalosen sonte në ndrimin e natës në Klan Kosova. Tingujt e qiftelisë së Shalës ishin frymëzim për shumë kë dhe përkushtimet që ia dha folklorit ishte i pashoq. Hashim Shala ka qenë edhe mbetet në ndër rapsodet me karakteristik të zërit të ti edhe kultivimit të ti për këngën edhe filmshqipe folklorike, po edhe atë popullore. Unë menoj që pavarësisht pëse orientu të dikush tjetër pa marë elemente, pa ngu zonën e Bastashim, më konë ndash më bëkëmtarë, ndash më ngu ato së farë zonën kristalë, së farë zonën pasër. 1974 e kom bleni qifteli dhe që atëhere qiftelin e kom identifikue me emrin e Hashim Shalës. Sonte në ndrimin e natës në Klan Kosova, përkujtojmë rapsodin Hashim Shala.